Komedia e se emigrantët do të ngjitë në skenën e teatrit Zeni Sako të qytetit të Gjirokastrës, aktorin më të vjetër dhe më të ri të trupës së tij. Viktor Çaro dhe Erdita Aslanaj do të vendosin përballë njëri tjetrit në një dialog emigrantësh me karakter të ndryshëm në veprën e aktorit polak Slavomir Mrozek, ndërsa e gjithë ngjarja zhvillohet në harkun kohor të një ore. Pikërisht këtu qëndron dhe veçanta e kësaj vepre, që do të paraqitet për publikun në muajin shtator. Morëm një më tepër iniciativë shoqërore për ta punuar këtë vepër të moshrekut, me një qëllim që ta nxjerrim në shtator. Ka një veçanti në krahasim me veprat e tjera. Se çdo vepër, për shembull, ka një periudhë kohore ku zhvillohen ngjarjet. Qoftë një javore, një mujore, vjeçare. Kur e veçanta e kësaj vepre është se ka një periudhë kohore një orarshe. Kjo është një sfidë dhe për mua është diçka ndryshe. Sigurisht është një tragjikomedi e vetë pjesës e personazhit që ne na ka bërë ta punojmë këtë pjesë dhe ta dëshirojmë këtë pjesë. Shfaqja e komedisë që mbar tematika aktuale të realitetit shqiptar pritet të tërheqë pa kart dashës të qytetit të Gurt. Prej vitesh, Teatri Gjirokastrës ka humbur shkëlqimin e vetë të dikurshëm, nërsa shfaqet e kësaj trupe janë kufizuar në vetëm një shfaqe në vit. Problematika është prurja e talenteve të reja, që ka vështërson djeshën punën e aktorve për realizimin e roleve, krahas mungesës e infrastrukturës dhe fondeve të pakta.